Okay, Alban, mirë se erdhe, edhe shumë knejsi që të shoh edhe që bakë të zhvillojmë këtë intervjistë. Mirë se ju gjeta, Ermir, faleminderit për ftesën. Ja, është knejsi, ja, kjo është një prodhim për YouTube-in edhe unë kam dëshirë që neve të kontribuojmë, që njerëzit të digjojnë YouTube edhe pse jo, ku ka dhe live, akoma më mirë, pyetje. Por dua që ne vetë influencojmë sa do pak në mënyrën se si njerëzit ta bëjnë më të bukur jetën edhe ta bëjnë më të mirë. Mirë, shkurtimisht doja të dija nga ty si filloi kjo ky pasion për jogën edhe çfarë ndodhi tek ty. Kureshtja është një nga pikat që më karakterizojnë. Unë kam provuar gjëra në jetën time, jam marrë me sporte aktive, sportet të gjitha llojeve, duke filluar që nga sportet e ashpra si boksi, taekwondo, domethënë futboll, deri tek artet dhe tek eksplorimi natyrës. Kam qenë një natyrë aktive dhe s'kishte mos se si mos të vinde yoga, se yoga është diçka shumë e fuqishme në nivelin energjetik dhe ka të bëjë edhe me misteret e qenies njerëzore, me njohjen e vetes dhe të botës jashtme. Pra erdhi një moment kur un aktualisht kam qenë duke u marrë me gjëra që e zhvilloi njeriu. Pra nëse ti je në një rrugë e cila ndodhe është në nivel energjetik të lartë, s'ka se si mos të vi yoga apo diçka në lidhje me njohjen e vetes. Mirë, po si ndodhi? Do të thënë, pati një aksident, pati diçka, njohja vetes, takove dikën, si ndodhi? Çfarë mund të Aktualisht ishte? unë rastësisht në atë periudhë ka pas një shoqe, një greke, kam qenë në Greqi dhe më tha që ajo bënte yoga dhe vinte në yoga. Unë i thash çfarë është kjo, domethënë bëhet fjalë para 12 vitesh dhe nuk ishte shumë e njohur. Dhe thash, hajde thash se po e provoj një herë. Shkova ishte totalisht diçka tjetër nga ajo që prisja. Domthonë, kyçe është prezantimi, unë si natyrë macho, dhe vajta dhe ngela, domthonë, i shtangur nga gjërat që nuk njohim. Domthonë, sepse yoga ka dhe butësinë, por ka dhe disiplinën, i ka të dyja, i përfshin të dyja dhe me pak fjalë thash këtë shkencë do ta eksploroj se ka lidhje me veten, ka lidhje me misteret e vetes, me mendjen, me eksplorimin e mendjes, me natyrën tonë, të Okej, gjithë këto okay, aspekte. filloi si një lloj pasioni dhe pastaj ti vendose që ta bësh në biznes, pra të jetë një burim financimi për jetën tënde. Si fillim nuk e kisha menduar asnjëherë si në formë biznesi, se unë e bëja kur kisha kohën e lirë dhe fillova si fillim e praktikoja si praktikë personale. Do të thënë, e ushtroja si praktik personale dhe në momentin që arrita të ndjej, të kisha ndjesi pozitive në shëndetin tim mendor dhe fizik, fillova të jap kontribut në njerëzit e afër, të cilët ishin ata që më shtydhën, më thanë bëje sepse ne ndihemi shumë mirë, na pëlqen shumë kjo që bën dhe ti e ke e përcjell mirë. Dhe aty vendosa pastaj të bëj më shumë kohë dhe në një moment të saktuar rrodhi vetë dhe u bë kjo që bëj unë tani. Nice. Por ai drejtuesi në Greqi ishte një person nga India, ishte një grek, ishte një nuk ai duhet të ketë pasur shumë ndikim tek ty, tek mënyra se si ai ta ka përcjell këtë mesazh, këtë lloj pasioni, edhe sa ti vendosi që të aktivizosh më tepër. Pikërisht, ishte ajo porta e mirë që unë rastisa se ka shumë porta dhe nuk dihet çfarë është real, çfarë është fake. Nuk të ngjit. Ai ishte kush ishte drejtuesi jot në atë kohë në Ishte Greqi. një pyetës, ishte një grek i cili e kishte jetuar në Indi dhe kishte mjeshtër dhe ishte iniciuar në yoga dhe praktikë.
e jogën si lifestyle. Dhe ishte ai pikërisht që ndikoi në formimin, mund të them, ishte një nga mentorët e mi të parë, se unë isha me energji, po unë e shpërndaja energjinë në të katra anët dhe në fund të ditës nuk dija ku isha. E më bëri një shembull të bukur me ato një kazan uji, më tha, qofse ky kazan uji që të mbushet me ujë, nëse ky ka vrimë gjithandej, ti mund të hedhësh ujë nga sipër, por asnjëherë nuk ka për të mbushur, sepse të vrimat janë ato që të shterojnë energjinë tënde. Në vërtet. Dhe pikërisht yoga ka shumë triks ose shumë metoda që ti të ruash energjinë tënde dhe në fund të kesh mundësi të kapësh objektivat e tua. Pra si në biznes, si në vetë përmirësimin e vetes, fokusim apo në të gjitha fushat. Mirë, pasaj kariera jote si vazhdoi mbas kësaj momenti ti shkove në Indi edhe atje për shkollën? Unë fillimisht se në Greqi ka një dy qendra joge që janë tradicionale, dhe unë shkova fillimisht aty. Kam shkuar, kam kaluar nga një javë, kam përjetuar atë që thuhet yogic lifestyle, dhe i cili më ka ndikuar shumë, më pëlqeu shumë si lifestyle, se ishte edhe mënyra e se si ti punon dhe me ato, me bllokimet e tua, me bindjet e tua, dhe ka shumë aspekte, domethënë që ndihmojnë individin të dalin nga këto bllokimet e veta. Kalova një javë, shkova disa herë dhe pastaj erdhi udhëtimi në Indi, i cili ishte definitiv. E, Do sa më thënë, atje, atje, sa ndite atje? në Indi herë në parë ndë një 3 muaj. 3 muaj. Po, kam bërë disa programe atje, Po mirë, pastaj po, më thuaj, se nuk duhet ndërpres. pastaj bëra trajnimin për mësues, për yoga teacher, cili nuk është diçka që është diçka shumë e thjeshtë për kushdo mund ta bëj, por çështja është që nuk të bën një trajnim yoga teacher. Të yoga teacher të bën se si sa e ke përcjell ti dhe sa e kupton ti atë sensin ose si mund ta përcjellësh ti këtë lloj shkencë. Pa tjetër. Mësuesi të bën vetëm eksperienca. Por kur thua për bllokime, të dalin ca bllokime, në çkuptim bllokime, duhet që të jem pak më i qartë. Bllokime janë bllokimet ose bindjet që kemi krijuar ne gjatë në çdo lloj shoqërie që mund jemi rritur. Kemi disa bindje, kemi disa konkluzione se si duhet të jenë gjërat. Dhe ne vim shumë herë në kundërshtim me veten për këto gjëra. Domethënë i kërkojmë gjërat ashtu si janë na janë shërbyer dhe shumë herë nuk jemi të lumtur. Domethënë ne duam realitetin, por nuk duam të kalojmë lumin, por s'duam të lagemi. A ke një rast konkret të një bllokimi që mund të ketë pasur ti ose një nga studentët e tu në lidhje me pjesën e bindjeve kufizuese? Neve përdorim në trajnime bindje kufizuese, janë ca gjëra që ne i marrim nga programimi, nga familja, nga shoqëria dhe dhe i shikoj se nuk bëhet kjo. Për shembull, që të bësh një biznesmen shumë i suksesshëm, duhet të kesh shumë para. Kjo është një bllokim, kjo është një bindje kufizuese, sepse normalisht qofse nuk bën lek kur s'ke lek, nuk bën dot lek as kur ke lek. Ose një bindje kufizuese që biznesi që e keqe. Ato biznesmenët janë matrapaz, janë njerëz këqij. Për shembull, Florida më kupton shumë mirë për këtë kur flas, sepse me Floridën kemi ndjekë të dy bashkë një kishë edhe gjithmonë ajo paraja është gjë e keqe, paraja është gjë shumë negative. Ndërkohë që kjo ishte një bindje kufizuese, si një bllokim i gabuar, sepse normalisht me para ti mund të ndihmosh familje, mund të ndihmosh veten, mund të ndihmosh të tjerët, edhe biznesi nuk është gjë e keqe, por biznesi është gjë e mirë. Fakti që neve jemi në Zoom, jemi si pasojë e dikujt tjetër që ka bërë biznes me Zoomin. Ndryshe neve nuk do ishim këtu. Edhe biznesi i përmirëson jetën e individit, nuk është se i keq. Kende një rast konkret të një blokimi ose ndë Pikërisht, një ajo doja të shtoja tek rasti i biznesit është edhe bindjet që ndoshta ka dikush për spiritualitetin, për jogën, për meditimin, për këto. Do të thënë, Këtu mërdi, këtu mërdi. dikush mendon se nëse
ti bësh kushton një farë kohë ose bën një lifestyle spirituali, do detyrohesh të bësh një jetë murgu apo të bësh një diçka që nuk përputhet me jetën sociale, por kjo nuk është fare vërtet. Domthonë kjo është totalisht një gënjeshtër, është një bindje. Është e kundërta, një person që merret me spiritualitet nuk ka kufizime dhe është nuk, domthonë ai bëhet më human dhe bëhet më pak moral, domethënë është më i ndjeshëm dhe më është më jo i kufizueshëm nga bindjet morale. Pra ti drejt për drejt je në drejt për drejt me jetën dhe përballesh me jetën dhe me bindjet e tua. Pra i gjithë kjo që është rreth spiritualizmit, që ti nëse je spiritual, je mos këtu, mos aty, mos bëj këtë, mos bëj ata. Janë disa disiplina që thjesht që të arrish diku është kjo me ti thjesht një orë të caktuar të ditës i përkushtohesh meditimit, e zëm themi gjysmëore një orë. Por kjo nuk të bën, nuk të kufizon gjithsesi në asnjë aspekt. Unë kur isha atje kisha këto bindje të fancy në mendjen time dhe thosha që ua, pse kjo, pse ajo? Por dhe thash po unë si mund të arrij tash unë në një nivel apo si mund të përjetoj diçka. Edhe një mjeshtër atje qeshi, më tha mua, do të arrish diçka, më tha mua, merre fshesën, më tha mua dhe fillo fshi oborin. Unë se erdha për të fshi oborin, thash unë, unë erdha për të për yoga. Më tha mua, qeshim, do të mësoj nesër yoga, më tha mua. Nesër mua leckën atje me atë, tani pastro këtë, më tha mua, pastro pjatat, pastro. Okej, okay, vetëm po unë erdha për yoga, nuk erdha për këto, se po ishte për këto unë vija i pastroja në shpinë time. Dhe ditën e tretë më shpjeguan që ti duhet ta thyesh atë bindjen tënde, egon tënde brenda teje, që të kuptosh që nëpërmjet kësaj ti mund të arrish diçka tjetër. Pra ti thyen bindjet e tua dhe konkluzionet e tua për diçka. Dhe thjesht kur ti bën diçka që kupton se kjo gjëja nuk ka sens, është pikërisht që aty tani ti po bën diçka për veten tënde. Çubur. Është Dhe ajo. ky shërbim është dhe pjesa e shërbimit, që ti bën një shërbim, por kënaqësia që merr më vonë është ajo që ti që reflekton. Kontributi. Neve presim që gjërat e mëdha të vinë nga qielli ose të vinë në një shpërtim ose të bëhet nami ose të bëhet revolucion i madh, ndërkohë që nuk është kështu. Gjërat e mëdha vinë nga gjërat e vogla dhe më kujtohet ajo djali i karates, është ajo disiplina e kung fu, si funksionon kung fuja. Edhe unë e marrë si shembull atë sepse kështu është edhe me biznesin. Ti më thon 2-3 lëvizje të vogla dhe ato për 2-3 lëvizje dhe ato perfeksionon deri në maksimum derisa të biznesi jo të shpërthej. Nuk të duhen shumë lëvizje për të mësuar për biznesin. Edhe ai thosh dhe e unë erdha për të mësuar kung fu edhe ti më thon mu hi xhaketën, hidhen tokë, merre vishe. Qësh kjo? I edhe një herë, dy herë, e bëri një mi herë këtë djali, pasaj e lidi filmin, por ishte shumë bukur, ishte pikris kjo, për më the këtë, merre pas të raborim, habit e fare. Pra, Si këtë e një... që të dalë në konkluzion si funksionon kjo te mendja dhe si formohet mendja në për kësaj mënyre që mjeshtri tani thoshte ne lodheshim në punë atje, bënim punë, bënim shërbim. Dhe unë nuk e kuptoja pse ndodhte kjo gjë. Në darkë kur baronim, ne ishim të lodhur dhe në momentin që ne i kishim arritur në një lodhje fizike, mjeshtri na shtrinte në tokë dhe aty pikërisht na bënte një farm yoga nidra që quhet ky meditim i shtrirë dhe aty na bënte një udhëtim në nën ndërgjegje. Pra diku porta e nën ndërgjegjes me mendja kosciente me mendjen jo kosciente ka një portë që lidhet me dystyre, po pengesa e këtyre kush është mendja analitike. Dhe mendja analitike është e lidhur drejt për drejt me trupin dhe se si funksionon trupi. Kur trupi ka energji dhe nuk i ka energji të drejtuara, mendja është pengesë. Dhe çfarë bënte mjeshtri? Na lodhte në punë gjithë ditën dhe në momentin kur mendja ishte Tele. trupi ishte lodhur, mendja ishte lodhur, ai depërtonte. Depërtonte me mënyrën e këtij lloji meditimi në subkonsciencë dhe bënte pikërisht aty dhe aty bëi ndryshimin jonë.
Do më thënë, a i njështë të thjeshtë është të fliste fjallët dhe bënde teknikat, për ne vetë e ndryshonin vetën. Do më thënë, transformimi vitë e vetë nga vetë ja jonë. Wow. Po që të arrishë, të kuptohë. Po, mirë tash, yoga Sepse tha. i ka disa energy patterns. Si? Mendja, do më thënë, njeriu si strukturë, Po? ne në funksionin tonë të përditshëm, kemi disa energy patterns, të Energy cilat pump. funksionojmë në një mënyrë automatike. Bëjmë një cikël në mënyrë automatike. Dhe nëse ne duam ndryshim, dhe duam të zmadhohemi, duam të rritemi si njerëz, duam të bëjmë diçka më si në biznes, si në çdo lloj fushe, nëse duam të rritemi, ne duhet të thyejmë këtë energy pattern që ka krijuar mendja jonë, këtë zakone. Dhe zakoni që të thyet, duhet energjia jote të rritet dhe ti të bësh diçka të re, të futësh një zakon të ri në këtë pjesë. Motivimi është shkëndija, do më dhenë motivimet janë shkëndija, por nuk mjafton shkëndija, sepse ti duhet të kryosh zakonin. Plotësisht dakord. Plotësisht dakord. Shumë shpesh njerëzit ke shkuptohen dhe thonë që e shiko se mjë thonë motivimi. No, motivimi nuk është strategi për sukses. Kur? Alban, si është një jeta e një jogisti? Si është lifestyle-i? Rritë gjithë kohë të meditu, nuk e po veprime. Qarë për Jo, jogisti? absolutisht. Jeta e një jogisti është aktive. Do më thënë, unë personalisht jam shumë aktiv, vazhdimisht në kontakt me njerëzit, krijojmë aktivitete të ndryshme. Parimi është që të krijojmë situata të këndshme me njerëzit, që njerëzit të afektojnë pozitivisht nga ajo që bëjmë ne. Dhe kjo kulturë, dhe kjo kulturë të përhapet, sepse është diçka që do i benefitojë të gjithë, se kur ti je mirë, unë jam mirë, dhe komshiu jot është mirë, ngrihet të gjithë shoqëria lart. E vërtet. Ti aktualisht ku e zhvillon aktivitetin? Unë kam dhe para dite dhe mbas dite aktivitete. Cilët janë personat që frekuentojnë ose më sakt, kush është target grupi i duhur që duhet për të praktikuar jogën? Jo ka nuk ka limit, që nga mosha 8 vjeç dhe lart, dhe deri 100 vjeç është mirë të praktikosh yoga. Nuk ka target grup, thjesht për momentin në Shqipëri janë më aktive femrat, ndiku tek 80%, 75% janë femra ato që praktikojnë. Nuk e di për arsye të bindjeve të forta që kanë meshkujt këtu, nuk e ndoshta femrat i kapin më shumë më lehtë këto gjëra të reja, janë më të hapura ndaj gjërave të reja, ndaj shkencave alternative. Janë femra biznesi, janë studente. Çfarë, cili është target grupi jot? Me kë punon ti aktualisht? Me kë po punon? Mica janë femrat që janë që kanë një janë femrat të kultivuara, që kanë lexuar libra, kanë marrë pjesë nëpër trajnime, janë femra të pavarura, biznesmene. Janë Do më biznes. shumë e femrave që janë të pavarura, janë femra që kanë krijuar jetën e tyre, deri veprim dhe kanë një influencë shoqërore. Paske elitën, sa shpesh duhet të praktikohet një person për mos qenë një yogist ose për mos të qenë pasionant, por thjesht për të mbajtur trupin në formë dhe për të ndihmuar tek fokusi, sa i është problemi jonë kryesor. Mira fare është që çdo njeri të kushtojë 20 minuta gjysmore për ditë. 20 minuta në ditë. Kjo nuk do të marrë kohë, përkundrazi do të japë energjinë e duhur që ti të bësh gjërat e duhura, të kesh fokusin e duhur. Por 3 herë në javë që zhvillojmë në klasa është mirë të zhvillohem. Pra ata që nuk munden 3 herë, të paktën 2 herë do jenë në një formë të mirë. A nuk e di, Florida mund të të pyesh diçka? Tjetër, tjetër. Okay, mund ta bësh me unmute. Florida, ti ke bërë ndonjëherë yoga?
Kam bërë, për para, të mbaj mëndë disa viteve. Okay. Ku ke bërë në palestrë të liçeni? Në palestër, të liqeni, nuk e bëj dot, nuk e bëj dot vetë. Po vetëm ka ushtrime yoga. Si ishte eksperienca jote? Po, me ca pasoja në fund. Por nëse do ta quaj disiplinë, është një nga më të mirat të aktivitetit fizik. Unë kam bërë edhe palestër, me pesh trupi, të gjitha kanë qenë drejt, le të themi, tonifikimit gjithmonë, por që si yoga nuk ka. Po bëhet fjalë këtu dhe ka qenë kohë diçka pas fakultetit, vitet 2010, një gjë e tillë. Okay, Çka mos e lej kaj gjatë, mos e lej kaj gjatë. Por nuk kam arritur dot që të bëj jogën dhe meditimin. Ja, si Që ja ti kërë përfshirë. njështë tani. Nuk e di, kjo do ishte më e mira e mundshme, po që nuk Ajo që dua të, më e falë që di. po në tërpres, ajo që dua të them, yoga nuk ndahet nga meditimi, vetë meditimi është goli i jogës, do më thanë, gjithë yoga vjen rreth meditimit. Po, prandaj tash kanë ushtrime yoga. Por nuk arri dot un, kam një mendje që s'më lë që të hyj në nuk ka. Nuk ka mendje që mund të, nuk ka njerëz që mund ta ndaloj mendjen, Ose asnjëri ndaloj dëshpërim, mendjen. do përqendrim shumë të mirë. Teoria është mjeke, për mjekët nuk funksionon, besoj. Ka lidhje, jo, nuk ka lidhje. Ja, Ja, duhet shumë truri bukse. analitik, është ai truri analitik. Po pra, ai truri analitik, nëse ti është ajo që tha shumë çana pandemia është që lodheshim në punë fizike, e në momentin që ti mendja ishte e dorëzuar dhe hapej, atëre depërton dhe meditimi. Domethënë vinte pjesa e relaksimit dhe meditimit. Të ditës. Domethënë duhen metodat e dhura, teknikat e dhura që të kuptosh vërtet çfarë do të thotë relaksimi thellë dhe gjendje meditative. Domethënë teknikat e frymarrjes si bëjmë ne që karikojmë trupin me energji janë shumë të rëndësishme sepse pa energji nuk funksionon asnjë gjë. Ti do mundohesh ulu tentot meditosh, po nuk patë energjinë e duhur, nuk e depërton dot mendjen, sepse mendja do të çojë atje ku do ajo. Pra mendja e kushtëzuar ka tendencën gjithmonë të çojë atje ku ka ajo gjurmët e veta. Nëse ti do të bësh diçka të re, ti duhet të imponohesh mendjes tënde. Një disiplinë. Dhe prandaj krijohet rutina e jogës që me energjinë që ne rritemi, ne imponohemi punojmë mendjes ditë për ditë nga pak derisa të arrim në një moment të bëhemi zotër të mendjes ose mendja të transcendencohet. Kur mendja transcendencohet, transformohet, mendja bëhet miku jot. Mendja është brekulli, nuk është çarmiku jot. Pra, thjesht mendja është si ai fëmia që do edukuar, do mësuar, do thënë kjo është e mirë për ty. Në momentin që e shijon mendja meditimin ose shijon atë kënaqësi shpirtërore, paqen brenda, mendja edhe do ta kërkoj gjithmonë atë gjë. E kupton? Unë të kuptoj shumë mirë. Ja, Por prandaj thash kjo është një ato kanë qenë ushtrime në gjithë atë periudhë kohë, ato për mua kanë vlejtur, por që unë të arrij në atë pikën e meditimit që realisht unë e kam edhe doja, po nuk kam një autokontroll që nuk arrij dot ta boshatis mendjen time që të arrij pa mendim qoftë edhe 1 sekond. Po nga që se ke provu në jerë jogën me Albanin ti, pra ndaj. Po Ki bra, këtë do problemi. thoja. Ki ish problemi. A shi, Lorida nuk disi me ta thënë, që kur mund të vijin në Florida edhe unë, të vijim që të provojmë një e këtë gjenë e vështirë. Jeni të ftuar kur do herë dhe ku do. Do më thënë, unë kam klasa tek Cool Studio këtu në Deli Orç. Kam çdo të hënë të mërkurë dhe të premte dhe paradite dhe mbasdite. Para në orën 10, mbas ditën në orën 6. Pasdite ora 6. Okay. Florida i Gjithashtu ke rënën? dhe në vendet të tjera, te Nico Dance, te Sheshi Wilson, te Nobis, kam herën në mëngjes dhe në Durrës. Florida e lejmë
Të mërkurën në orën 6. Të mërkurën në orën 6. E Ha? lëm. E lëm? Vetëm nëse ka një urgjencë. Po the këtë ti do të dalë urgjenca, pa tjetër. Po, do ta zgjidhim. Do ta zgjidhim. Do lëm një zëvendësues. Ja, u zgjidh. Vetëm shkruaj në kalendar. Shiko, Albani, tani sa më herë dhe Elisi nga Italia. Po yoga në Zoom, a bëhet? Në Zoom. Patjetër çdo gjë bëhet. Patjetër. Ti s'ke klasa Zoom-i, ti i ke vetëm klasa fizike, apo jo? Deri tani klasa fizike. Ka mundësi të krijoj edhe në një platformë online se kam pasur kërkesa. Shumë Dhe mirë. do kërkoj këshillën tënde si coach të më orientosh. Po, mendoj që ke shumë kërkesa në Zoom, sepse është çik problemi i asaj që quhet transportation. Kur je në Zoom, ti ke transportin komod dhe kemi shumë shqiptarë në Itali, në Gjermani, Frankfurt, kemi gjithani që nuk kanë mundësi të vinë fizikisht e këtu, kështu që mund të vinë në mënyrë online, virtuale. Mirë, pyetja fundit që kam për ty është në lidhje me përfitimet që një person ka kur bën yoga. Ja, edhe Valdetja thotë do ishte super. Ne edhe tek ai grupi i WhatsApp-it që kemi bashk, tek ai podcasti im, janë ka shumë nga Anglia, nga Zvistra, se janë me numra shumë me prefiks. Kështu që pse jo mund ta ofrojmë si shërbim. Valdetja ti nga je? Nga je? Po më shijon kjo bisedë, thotë Linda. Botës materiale dhe asaj shpirtërore, po. Qiko, unë është nga Kosova, Valdete është nga Kosova, super, super. Linda ti nga je? Nga Prishtina, yes, Prishtina. Kam një koment për Valdeten. Do t'i them që materiale dhe shpirtërore janë si dy krate e një zogu dhe nuk mund të fluturoj vetëm me një. Duhen të dyja që të fluturojnë. Pra, shpirtërore që unë jam i lirë, jam i lumtur. Materiale do të kishë 1 milion dolarë, si është ajo flutura. Varet çfarë objektiv është ke? Oh, shive, ja, lindën e kimi nga Londra, për shumë. Ja, që të bëjë shkreta që është në Londra, dhe si të videjt e knobisi, videjt e si atë dhe lëtë, shkojmë neve në Londra. Okej, okay, komë dhe atë shokën, komë dhe atë nga Londra. Atëherë Mirë, atëre, të lutëm, Albani, duaj që të përmbledhë shtre dhe në 4 pika kryesore, që parë përfiton një person i cili bën yoga? së pari, fizikisht, në muajin e parë kur ti fillon praktikon yoga, trupi jot fillon bëhet më fleksibël, domethënë qarkullon gjaku, qarkullon energjia. Gjitha organet punojnë në mënyrë më të rehatshme, më të ngadalshme. Pra, frymarrja jote do të ndryshojë, fiziologjia jote do të ndryshojë dhe kjo do impaktojë sistemin kardiovaskular, Okay. sistemin nervor dhe gjithë sistemet e tjera që harmonizojnë sistemin tretës. Pra, nuk është thjesht aktivitet fizik që do shkosh, do bësh muskuj, do bësh është një sistem që i lidh të gjitha së bashku dhe i prek nga pak dhe ti fillon harmonizohesh në një mënyrë që energjia jote është e lartë, por ti nga që ke bërë dhe pjesën e meditimit ti je më easy going, do të thotë që je i relaksuar, por je energjik. Pra, je në një harmoni me të gjithë sistemin tënd. Je fleksibël, por je edhe e intense. Intense do të thotë energjik. Dhe është kjo pikërisht që duam si qenie njerëzore, se ka shumë njerëz që janë intense, por janë të hallakatur. Ka shumë njerëz që janë të relaksuar, por janë letargjik. Nuk bëjnë dot, duan të bëjnë, kanë dëshira, duan të ndërmarrin dëshira objektiva, por nga që kanë këtë pattern e ditës, humbasin dhe nuk e realizojnë dot me kohën këto gjëra. Pra, benefiti është mushkritet tua do zmadhohen, kapaciteti mushkrive do zmadhohet, zemra do fillojë të rrahet më ngadalë, më qetë, do jetë më e shplodhur, sistemi tretës do pastrohet, sepse ne punojmë shumë me teknikat e frymarrjes si dhe pastrojnë nga toksinat. Domthonë, sistemi nervor do filloni do përjetoni atë që quhet sistemi parasimpatik nervor. Si shumica e njerëzve janë në alarmut, sistemi simpatik i cili është frymarrja e rishtas, domthonë me krahor,
nëse ne futemi në sistemin parasimpatik, fillon barku, diafragma punon më nga dalë, dhe individi fillon i eshatiz. Mirë, shiko, në aspektin po themi të mirëqenies, fuqizon shumë mirë mushkërit, po fuqizon mirë mushkërit, truri oksigjenohet edhe është karburanti jonë i vërtet i organizmit. Filloj mendoj më këthjelët, jemi më të relaksuar edhe provojmë më shumë ide, provojmë më shumë ide po dhe zbatime. Edhe këtë Pjesa gjëra. Më falë e kundër. stresit, pjesa e kësajt, për shkak ka shumë si Florida, e shkreta Florida, nese, përshëndetje, bishaka, se Floridën edhe Bledin i kam miqtë mirë, shumë të afër zemrës. Ka shumë njerëz që janë atë në gjendjen e ankthit, gjendjen e kësajt o bobo puna, o bobo klienti, o bobo shefi, o bobo stafi, edhe nuk arrin dhe të përqendrohen qoftë edhe 20 minuta, gjysore. Unë për shumë të them, bëjmë seanca coaching për business, edhe i them, qiko, të lutem, hiqe pak telefonin, dhe i airplane mode dhe të fokusohemi këtu në business edhe marim, jo, herë mirë, se jam në angst, se nuk i një që të bëhet, si t'ja bëjmë sa tipat Albanin? Ta tipat ne do t'i sjellim, pra ne i sjellim me këmbën në tokë. Çu do të thotë kjo? Që do të thotë që ti duhet të kuptosh që realiteti është tani dhe këtu. Ti ke bërë disa gjëra për të menaxhuar disa gjëra. Dhe kupton që ti të zëri ankthi apo preokupimi apo të shqetësohesh ti nuk ndryshon gjë për mirë. Ti thjesht përkeqëson gjendjen tënde. Po. Dhe ti e kupton këtë gjë dhe kur ti fillon vrejton frymarrjen tënde, thjesht një teknikë kaq e thjeshtë, ti fillon përjeton më shumë atë që quhet momenti tani, momenti real, tani dhe këtu. Pra, është shumë e rëndësishme që njerëzit të vinë me këmbë në tokë, sepse njerëzit mund të kenë shumë sukses, mund të kenë shumë benefite materiale, por nuk i shijojnë këto gjëra sepse nga një është si mendja në yoga, mendja analitike, quhet dhe markata, do të thotë majmun në sanskritishtë. Dhe ky majmun është ai që nuk na lë të qetë, se hidhet nga një pemë në pemën tjetër gjithmonë. Pra ne duhet ta mësojmë këtë majmun që të vi këtu dhe të përjetoj veten e tij, do të thonë jemi ne jemi këtu. Domethënë me frymarrjet, me këto, me gjitha teknikat, ka teknika të pafundme që jepen për përqendrim, për relaksim. Pra, duhet të vi me këmbën në tokë. Me këmbë në tokë. Për Aktualisht, përmbajtjen e stresit. për çfarë Dhe duke të do? praktikuar, Po, praktikuar kjo gjë vjen në mënyrë natyrale. Dhe për çfarë të komplimentojnë më tepër këto femrat e kultivuara, këto që janë të lexuara, për çfarë të komplimentojnë më tepër? Çfarë ndryshimi ke pësuar, kanë pësuar ato në jetën e tyre si pasoj e jogës? Fizikisht në aspektin e trupit fizik ka pasur shumë persona që kanë pas probleme me hernje, me mesin, me dhimbje krahsh, me dhimbje qafe. Gjitha këto jo vetëm që do largohen nga ty, por ti paraprindesh sëmundjeve që mund të shfaqen në të ardhme, se ti mund të kesh probleme gjenetike, mosha, gjithë këto aspekte. Pra fizikisht ti do kesh një trup të shëndetshëm. Në pjesën mendore ose në pjesën e ndjenjave, njerëzit fillojnë dhe përjetojnë ndjenja të thella, ndjenja që nuk i kanë përjetuar ndoshta ndonjëherë ose i kanë përjetuar vetëm në fëmijëni, dhe fillojnë i përjetojnë sepse i japin vend asaj që quhet esenca jonë. Dhe aq më shumë vend ne po t'i japim esencës tonë, asaj që është brëndia jonë, thelbi, aq më shumë ne jemi afër asaj realiteti që duhet përjetojmë. Dhe nuk është fancy në një ide fancy që e përjetojmë vetëm murgjit në për manastire. Kjo ide duhet t'iki, kjo ne duhet t'a bëjmë gjithë, duhet t'a jetojmë të në përditshmërinë tonë, pa u penguar, pa u futur këto disiplina në mënyrë ekstravagante. Thjesht duke dhënë disa minuta nga jeta jonë, duke i bërë një dhuratë vetes tonë, duke qëndruar 20 minuta aty, as për burrin, as për fëmijën, as për bosin që është e kompania, për asnjëri, vetëm për veten tonë, një dhuratë që janë vetëm unë dhe vetja ime. Pra janë këto momente, unë falenderojmë pikërisht për këto momente që vijnë dhe më përqafojnë dhe thonë faleminderit se kisha një ndjesi të mrekullueshme me meditim sot. U çlirova nga një mangë, nga një bllokim,
Ka që qajnë, ka që do më thonë. Po, pra, po, sa siklet në Kevon atje në Mavrovo, kur bëja ato që bëja ato frymarrjet, edhe unë gërtaj qik vonë, edhe u zjova vonë, edhe ju kështë ikë për para, edhe kur dëgjoja ato loj komentesh nga Dionisi, nga ato tjerët, ngella kështu, bo, që i bëri kjo, bo, që i bëri. E, po mirë, me qenë se kjo bëhet në, që i ka vetëm 20 minuta në ditë, edhe me qenë se u bëhet ka dhe në Zoom. Si të u kryojmë një klasë në Zoom, edhe bëjmë kështu for free? Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Në qovë se vinë, në qovë se bëjmë këtë gjë, vjenë ti Florida? Yes. Elisi? Elisi pa tjetër që po, Elisi është njësh. iPhone, kush është kjo gota? Vjen ti? Unë po, thot Valdetja, ja, e Valdetja, po, Linda, po, e po. iPhone i kjo gota, kush është ti, kush është? Po? Elvisa, po. Elvisa, Elvisa. A, ti e te Lisa, a, okej. Ja, u Ja, bëmë 4 veta, plus që ne kemi për qefë, që mund të shtym njëri tjetrin edhe mund të bëjmë këtë gjë. Cili është orari më i përshtatshëm? oraret më të përshtatshme janë ose para ditë ose mbas ditë. Në mëngjes herë, thashon atë, bëjmë një kështu si tip challenge. Në mëngjes Po, herët. e shkrujmë aty të grupi edhe studiojmë që kërë të duan njerëzit edhe gjemi Patjetër. për më të përbashtë. Po të ishte shumë shumë mire, me fillu ditën me yoga kështu, e di, fillu pasaj karikum. Karikohen njerëz që duan të kërcejnë pastaj. I dhe një këtë A mundem? Se të nuk e di pse po më hapet mikrofoni. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Edhe do të thosha që un kam bërë dy herë meditim me Albanin. Një herë kemi qenë në Tropojë, në Valbon. Atje herën e parë, me thonë drejtën e thonë si të qyrë mirë, ja kam fut tullë gjumin si shalati natën më përpara. Ma i menë në të gjo. Ma i menë vetëm komentet dhe Neli fiksim. Komentet mrapa. Vjeç sigletër, vjeç inferior. Edhe një herë tjetër kena bo ke kompleksi Fafa, kur ka qenë Anili, me Sheki, jo më falë, kur ka qenë ke Vasili, më falë, ke Vasili, të ke trenimi Vasilit, po prapë me Albanin, edhe kam qenë, kam ngellë shumë i kënaqur, më ka pëlqyer zakonisht shumë e pjesa meditimit ke yoga. Por ajo që unë s'kam kuptu është që diferencë ka meditimin e yoga edhe meditimi për shumë si, janë, si që është meditimi tjetër që bën shegi. Bravo, bravo Elis, bravo, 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 bravo. Fikse ke gjithë kokës. Asu nuk e kuptoj këtë gjë. Nuk ka diferencë, janë, si që tha, e ka thënë dhe Shegi këtë që ka 112 teknika të ndryshme meditimi, që janë baza, dhe nga këto bazat mund të marrësh dhe të formosh, të kryosh. Nëse ti ke arritur në një nivel dhe mund të formosh, mund të kryosh, merë nga këto dhe bënë, si që ka bërë që ka ndalë tani që bëjnë metodat të ndryshme. Ajo që esenca është që ti të vish në një gjendje meditative. Por, yoga, si yoga tërësisht, nuk ka vetëm aspektin e meditativ. Prandaj, yoga tërësisht punon, pse të punon me trupin? Pse të thua ti të punosh me trupin? Sepse në trupin ton, ne kemi memorie gjenetike, memorie artikulare, memorie evolucionare. Gjitha këto memorie që ne kemi në trup, ne duhet i përpunojmë. Yes. Atëherë, çfarë bëjmë ne? Ne punojmë me trupin që të sjellim, trupi ndikohet me mendjen. Pra pozat që bëjmë në yoga, nëse i marrim në mënyrën tradicionale, nuk janë thjesht gjimnastik. Janë poza që sjellin energjitë në një mënyrë të caktuar për të shkuar në çakrat dhe për të aktivizuar trupin energjik. Pra ushtrimet që ne bëjmë në yoga, që të arrini të kuptoni, do ju jap të kuptoni fisiologjia e jogës, thotë që trupi njeriu është si puna e qepës dhe nuk është vetëm trupi fizik që ti shikon. Është trupi fizik që quhet Anamaya Kosha. Është trupi mendor Manomaya Kosha, është trupi energjik Pranamaya Kosha, trupi astral Vijnanamaya Kosha, është dhe trupi ose shpirti, që është trupi jo fizik,
Ananda Mayakosha, që quhet Bliss Body, sepse të gjithë ata që vijnë në kontakt me këtë dimension, me dimensionin e shpirtit, futen në një ekstazi, në një dashuri pafund, në ekstazi shpirtërore. Pra, e gjithë kjo fizioglomi nuk mund të kalosh direkt, sepse njerëzit mundohen të kalojnë direkt tek e fundit. Por nuk mund të kalosh nga aja te zheja, sepse gjitha këto është mirë të përgatitesh energjetikisht. Dhe pastaj është shumë herë më lehtë për ty, nëse ti ke punuar me trupin fizik dhe trupin energjik për të depërtuar në meditim. Pra, është para përgatitja dhe janë dhe çakrat që ne duhet punojmë me çakrat. Janë vorbullat energjetike. E mora Faleminderit. përgjigjen e Liz. Yes, e mora përgjigjen edhe jam pro që do ta kemi një kështu online Zoom për ne që kemi mundësi të vim atje fizikisht. Me thonë drejtë, shumë kurios, nuk i di, është kjo Robin Sharma, edhe kjo ka këtë klubin e 5 mjesit, edhe qoj njerëzit 5 mjesit, edhe bëjnë ato gjëra që bëjnë, mirë për që se, janë 5 mjesit, të më kishë më skishë, për në që se mund të bëjmë në përmjet me Albanin, një gjë, nuk e di një challenge, nuk e di qarë ore, do të gjejmë orën, por që le të disiplinojmë qik veten që të bëjmë një gjë, të bëjmë disa herë, do japim shumë efekt mirë, do japim shumë efekt Por mirë. ideja më e mirë do të ishte edhe të gjejmë kohën kur është koha më e mirë. Kur sugjerohet Koha, bot ky meditimin kohën. yoga është ngjese di sa po të nxjosh nga gjumi ose ndark kur para se të lësh gjumi, diçka të tillë. Bravo Linda, Linda, bravo Linda. Ja, Elise, e morë përgjigjen. No. Koha krijohet. No, e un po them nga aspektin e mendimeve, frekuencave. Dije sa po zgjohesh nga gjumi për shkakun një orar i caktuar që është shumë e mirë për të futur në meditim ose para se të kesh në gjumë kur ka rënë prapë valët e trurit është në momenti shumë i mirë për të futur në meditim. Mendoj unë, nuk e di, por Albani mund ta sugjeroj. Shumë e saktë kjo, sepse edhe planetet dhe orët e ditës kanë ndikimin e vet. Mirë është, domethënë, ora më e mirë për meditim është kur lind dielli, gjysmë ore para se të lindi dhe gjysmë ore pas lindjes. Edhe gjysmë ore në perëndim dhe mbas perëndimit. Këto janë dy orët më që kanë më Da. shumë influencë. Pra, Okay. sugjeroj Po. atë më shumë, si thoni, hapur ndaj gjërave të reja. Pra trupi jot, organizmi jot është i koordinuar me organizmin planetar dhe në atë mënyrë ti je i kondektuar që të pranosh më shumë gjëra dhe ndryshime. Okay, let's try it. Do ta provojm. Ej, Alban, nuk e di, keni më pyetje? Nuk e di, kam më pyetje? Telvisa, Valdete, Linda, Elis, Flori, Elisi e bëri. Florida, keni pyetje për pare se ta mbyllim? Keni pyetje? Not yet. Okay. Po, koha do me thënë barazi me prioritet. Kur e ke prioritet, diçka e gjene dhe kohën e vendita. Kur ti se ke prioritet, thjesht, do me thënë, kur ti s'ke kohë, thjesht se ke prioritet, jo se s'ke kohë. Thjesht se ke të rëndësishme. E bëj qik më vonë, ose me datë një. Ej, Alban, ishe i mrekullueshëm, faleminderit shumë, unë nuk na që shumë e shiova, uroj që t'i Faleminderit. mirëfituar edhe një audiencë, për audiencën mesaj të bukur, për edhe ata personat në YouTube. Ku mund të ndjekin Alban, ku mund të gjenë ty? Te faqja Instagramit yoganataraja.al, Alban Muçaj, te Cool Studio këtu që japim klasa, te Nobis, te Niko Dance dhe në Durrës gjithashtu kemi klasa edhe për fillestarë dhe për klasat të përparuara. Okej, okay, po fillimisht do preferoja që të kontaktonin ty një herë në mënyrë që të lini një takim edhe ti sugjeroje pasaj këto pikat ku si që shtek se mbase mund jetë edhe online një opcion shumë i mirë për Pa ta. tjetër, Instagrami aty telefonin tim, Yes. e faqja Instagramit. E rëndësishme është që të marrin hapin, bëj hapin e parë edhe kontaktoj Albanin. Dhe pastaj si që shtek është jetë të diskutim orari, periuda, sa herë, etjere, etjere. Mirë. Faleminderit shumë edhe Faleminderit. mirupafshim. Ditë Miru pafshim, kalofshi mirë gjithve. Ciao, ciao, ciao.